Përshëndetje, dëgjuesit e Shkollës së Jetës. Jemi përsëri së bashku në një episod tjetër solo kësaj here, duke biseduar për mënyra të ndryshme si të veçoni veten tuaj, kompaninë tuaj, skuadrën tuaj, nga le të themi deti i madh ose oqeani i madh, i njerëzve që bëjnë të njëjtën gjë siç ju e bëni, ose konkurrencës, le të themi në terma më tradicionale të zhvillimit të një biznesi. Do të ndaj me ju disa, le të themi, strategji ose pika të rëndësishme nga eksperienca ime që mendoj unë që mund të jenë të vlefshme për kudo që ju jeni në rrugtimin tuaj të rritjes së kompanisë tuaj dhe biznesit tuaj. Atëherë pa humbur kohë për të futur le të themi në ato gjëra të rëndësishme që dua të ndaj me ju, mos harroni që ta ndani këtë podcast, të lini një review dhe të bëni subscribe që mos u mbisni asnjë episod tjetër. Ju falenderoj shumë për shikueshmërinë dhe dëgjueshmërinë. Më duket sikur këto episode solo janë më të vlefshme për ju, sepse unë jem le të themi për një person që flet shpejt, qartë dhe nuk dua që të harxoj kohën askujt, sepse dhe kohën time kam shumë të vlefshme, kështu që me këtë këndvështrim operoj edhe kudo që jam, kështu që ju falenderoj ju që më keni dërguar shumë komente dhe mesazhe që episodet solo ju po i pëlqejnë shumë, por edhe janë shumë praktike, le të themi, në implementim, që në fakt është gjëja që bën magjin, se ndryshe janë fjalë të bukura. Fjalët janë të rëndësishme, njohuria e rëndësishme patjetër është, por implementimi në biznes është ajo gjë që çon përpara gjën e duhur, çon synimet e duhura përpara, por edhe ju jep ju suksesin që ju dëshironi. Atëherë, tema sot është si të veçohemi nga tregu, nga konkurrenca. Jemi në 2025, le të themi, shumë faktorë të ndryshëm në zhvillimin e biznesit. Ne duhet jemi dhe më agile, si themi, ose më të shkathët në përshtatje. Përshtatja është, le të themi, fjala ime e temës për 2025 dhe për shumë vite që do të vinë me radhë, sepse nëse nuk përshtatemi, ngelemi pas, gjërat ndryshojnë nga muaj në muaj jo më nga viti në vit, kështu që duhet të jemi agile, duhet të jemi me këmbë në tokë, por edhe le të themi me ato hapa të shpejt, shpeshherë për të kapur ritmin e tregut, për të kapur ritmin e dinamikës që zhvillohet biznesi. Në ditët e sotme, në çdo fushë që ju mund të jeni, megjithëse unë specializohem në fushën e shërbimeve, por gjithsesi edhe nëse keni produkt është e njëjta dinamikë, sepse biznesi në fund të ditës operon njësoj. Me gjitha principet që janë më të rëndësishme patjetër, ka gjithmonë veçori të fushave, por unë gjithmonë flas për gjëra, le të themi, themeluese, fjala shqipe se kjo është, që i përshtaten çdo biznesi në gjithë hapat ose fazat e rritjes që e biznes ka. Nuk mjafton më sot jemi më të mirë se dikush tjetër që ofron një të gjë që ne ofrojmë. Sot duhet të veçohemi. Domethënë është kjo gjë ndryshe për të veçuar nga çfarë ndodh atje jashtë. Është një libër në anglisht që thon Blue Ocean, autorin nuk po më vjen në mendje, por jo sugjeroj, sepse është një libër shumë i mirë marketingu, ku flet pak a shumë për këtë koncepte që po flas unë, që në biznes nëse jemi në oqeanin blu, me shumë, le të themi, balena dhe peshë të tjerë, atëherë jemi të humbur, sepse është oqeani i kuq, të fakt është e kundërta. Oqeani i kuq ku janë njerëz që han kokat e njëri tjetrit, ose janë balena që han kokën e njëri tjetrit, ose peshë që han kokën e njëri tjetrit, dhe është ky oqeani i kuq, që mbase shumë nga ju ndjeheni sikur jeni, domethënë, një pikë në shumë njerëz që ofrojnë një të gjë që bëni, ose në kompani të ndryshme që bëjnë të njëjtën gjë që ju bëni. Por për të veçuar, siç e nisëm këtë bisedë, dhe për shkuar në pjesën blu të oqeanit, ku ka më pak dyndje, atje patjetër kërkohet veçoria. Një nga gjërat e rëndësishme për ta bërë këtë veçori ose si të bëni ju të veçantë, është patjetër duke qenë të vërtetë. Sot vërtetësia ka marrë një rëndësi shumë të rëndësishme.
nuk është më vetëm një gjë që ne e themi sepse është mirë për ta thënë, është një gjë që duhet jetuar. E nëse nuk jemi të vërtet, atëherë edhe le të themi ajo gjëja që na bën ne unik ose your unique value proposition, propozimi i veçantisë tuaj, ose asaj gjëje që ju bën ju ndryshe, duhet të përputhet me problemin që ju zgjidhni në treg dhe me zgjidhjen që ju keni për atë problem. Këto përputhje duhet janë shumë të rëndësishme, sidomos në ditët e sotme të rritjes së një biznesi të caktuar. Një pjesa tjetër është patjetër përshtatja me AI, përshtatja me teknologjinë, përshtatja me ekonominë, ku mund të keni, le të themi, një diversitet më të madh të modelit tuaj të biznesit. Nëse ju, le të themi, keni vetëm një mënyrë se si njerëzit mund të punojnë me ju, ose për shërbimin që ofroni, ose edhe produktin, sot është gjë e zgjuar që të keni, le të themi, një model biznesi më besuar, që rrit besueshmërinë, që do thotë që në mënyrë strategjike të keni një model biznesi që zgjidhin problem të vogël në mënyrë që pastaj të ketë diversitet edhe në problemet e tjera që ju zgjidhni. Kjo është shumë e rëndësishme për të diversify është anglisht, por diversifikim është në shqip, do me thënë kur bëjmë gjëra të ndryshme në modelin tonë të biznesit, e nuk qëndrojmë vetëm atë gjë që kemi ofruar mbas edhe shumë vite në biznesin tonë. Pjesa tjetër është brendi. Është shumë e rëndësishme sot se shtash për të ndërtuar ose për të qenë të vërtet në le të themi artikulimin e mesazhet tuaj të marketingut ose të brandit që shkon përtej shërbimit ose produkteve. Sepse nëse u hiqni vetëm me shërbimin e produkteve, atëherë jemi njerëz që vetëm shesim. Jemi shitës të mirë, por nuk mjafton më sot kjo, sepse ju e dini ose mbas edhe ju e keni pasur eksperiencë negative me shitës që të shesin gjëra që nuk të duhen, humbet besueshmëria. Kështu që nuk mund të jemi shitës, duhet të jemi përtej shitjes, duhet të kemi një brand, duhet të kemi një histori pse i bëjmë gjërat që bëjmë. Ajo gjë që ne bëjmë duhet të ketë një kuptim më të madh se sa shërbimi ose produkti. Dhe arsyeja përse, vërtetësia për ta ndarë këtë me njerëzit që ju doni t'i ndihmoni me biznesin tuaj, është bërë sot shumë e rëndësishme. Patjetër me gjithë rrjetet e reja të komunikimit, me mënyrat, kanalet e ndryshme që mund të shkojmë te konsumatori, kjo është bërë një nga gjërat që ju ndihmon me atë veçorinë që thash në fillim, se si të jeni ju të veçantë, sepse fundja ju jeni ju, historinë tuaj keni vetëm ju, eksperiencën tuaj keni vetëm ju, mënyrën se ju flisni keni vetëm ju, arsyen pse ju ka ardhur ju, kështu që gjithë kjo duhet të përkthehet patjetër në atë tërsinë ose le të themi atë ombrellën e madhe të gjës që ju jeni duke ndërtuar. Si thash, nëse kjo nuk bëhet, atëherë jeni vetëm keni një pozicion shitës, jeni shitës të mirë, por nuk mjafton më të shesim diçka që nuk e besoni vetë para dhe mos jeni të vërtetë në atë gjë që vërtet bëni dhe mos ta bëni për arsyen e duhur, them unë gjithmonë. Sepse kjo ka shumë rëndësi. Qëllimi ka shumë rëndësi. Njerëzit janë më të evoluar, njerëzit janë të matur, njerëzit janë të edukuar, kështu që nëse ju mendoni që mund të le të themi hidhni syve dikujt, nuk do ndodh më, sepse informacioni është kudo. Kështu që vetmja gjë që ju bën juve të jeni ndryshe, janë gjithë këto elementet të tjerë që në fakt për mua ka qenë gjithmonë gjëja më e mirë që mund të bëjmë, sepse gjën që bëja ose punën që bëja apo biznesin që kam ose bizneset që kam në le të themi ombrellën e brandit ose familjes, gjithmonë më ka pëlqyer vërtetësia, sepse kur ke vërtetësi pas asaj që ti bën, pastaj çdo gjë tjetër bëhet më e lehtë. Kështu që për njerëzit që gjithmonë kanë pasur biznesin një fobi, sepse nuk donin të shisnin, ka ardhita juaj, s'ka nevojë të shesim më, ka nevojë vetëm të shërbejmë, të edukojmë,
të ndajmë nga zemra të gjëra që besojmë, të ndajmë vlerat tona, të operojmë me vlerat tona, të marrim mendime mbas vlerave tona, do me thënë gjithë gjëra që për njerëzit që janë në këtë rrugë ose në këtë udhtim për arsyen e duhur, është një lajm shumë i mirë. Kështu që shpresoj që të paktën një rikujtesë tua them me eksperiencën e ndarjes së kësaj teme sot. Unë mendoj që këto janë disa nga pikat e rëndësishme, patjetër që si çdo temë mund të futemi thellë, thellësia në çdo gjë nuk ka fund, por siç thash me premtimin edhe me kërkesat tuaja për t'i mbajtur këto episode shumë të shkurtra, por edhe të sakta në thelb edhe në atë gjë që unë mendoj është më e rëndësishme për t'i diskutuar, po përfundojmë këtu. Faleminderit shumë për mbështetjen, faleminderit shumë që e ndiqni podcastin, për gjithë interesin dhe patjetër nëse ju keni nevojë për mbështetje në gjitha këto pika që unë thash, apo kudo që jeni në biznesin tuaj, dy probleme ka biznesi, ose nuk keni mjaftueshëm të shitje konsistente, ose doni të rriteni për te vetes tuaj, kushdo qoftë problemi që ju jeni duke hasur, mund të bisedojmë edhe të shohim çfarë mund të ndihmojmë njëri tjetrin. Faleminderit shumë, do shihemi në episodin e radhës.